qëtë kur kanë kryer vepra penale caktuar apo masa dënimit të caktuar. Natyrisht që për rastin kur kandidon, kjo është e qartë për të gjithë që kompetenca e KQZ-s dhe ushtrimi i kësaj kompetence është e qartë për të gjithë. Diskutimi ngelet nëse një person i cili e ka marrë këtë funksion publik gjatë ushtrimit të detyrës kryer një vepër penale dhe merr një mas dënimi, a është ky ligj i cili vepron ndaj këtij personi, po apo jo? Ky është diskutimi pak a shumë që bëtë ju, ose pikpyetja që ju sollë, po ju kishit bindje që në këtë rast nuk mundet që KQZ në bazë ligjit për dekriminalizimin, sepse Komisioni Qendror i Zero vetëm në bazë të këtij ligji mund të disponojë mbi mandatin e disa funksionarëve publik që ka përcaktuar ligji përkatës. Nuk është çështja e KQZ-s se çfarë mund të bëjnë institucionet e tjera, qeveria, kryeministri, është në vlerësimin e tyre për të marrë nisma vendimarrëse të caktuara për këtë rast apo raste të tilla të ngjashme. Dhe vendimarrja dhe iniciativa e KQZ-s nuk është as pak e kondicionuar nga të se çfarë bëjnë institucionet e tjera. Vendimarrja e KQZ-s dhe procesi që mund të nisi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përcaktohet nga Kodi Zgjedhor ose në rastin konkret nga Ligji për dekriminalizimin. Situata është e tillë, ne kemi një kryetar bashkie të zgjedhur, i cili nuk është në detyrë për ato arsye që tashmë janë bërë publike, pra nuk ka mëndur që të ushtroj funksionin e kryetarit bashkisë, edhe pse me vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është pallur fitues, është vlerësuar ky mandat edhe nga gjykata përkatëse, por nuk është në kushtet e ushtrimit detyrës. Po për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kjo nuk ka fare rëndësi në kuptim të ligjit, të themi. Mund të ishte edhe në kushtet kur ishte duke ushtruar këtë detyrë dhe po e marrim rastin kur sikur ai do të ishte në detyrën e kryetarit të bashkisë dhe ngelet diskutimi në kushtet kur verifikohet që personi zgjedhur kryetar bashkie ka kryer një vepër penale për të cilat ligji ty të ndalon të kandidosh, a e ka kompetencën Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në bazë të ligjit për dekriminalizimin për ta zhvlerësuar këtë mandat? Unë jam i bindur se po, e ka këtë të drejtë dhe ky ligj ose këti ligji i nështrojnë më shumë akoma ata të cilët e kanë marrë këtë detyrë. Ty ligjit të ndalon të mos kandidosh në disa kushte, aq më shumë akoma nuk mund të lejohet ta ushtrosh këtë detyrë kur verifikohen kushtet e ndalimit. Pak a shumë kjo është si një klub të ketë disa rregulla, sipas këtyre rregullave ty nuk të lejohet të ish në këtë klub nëse je shërgji të themi, po nuk ka lidhje krasimi me Zotin Beleri në këtë rast, po thjesht për qartësi, për të kuptuar ndoshta më shumë edhe opinioni publik. Dhe ti do të ish në atë klub, e ke gjithë backgroundin tënd të pastër, sepse nuk e patur asnjë episod të tillë, hynë, po në momentin që kryon sherë aty, do të themi që shiro, me qënë se ti u kualifikove për tyrë, nuk mund të dalësht të shi, nuk besoj se ka kuptim që të pranojmë që po, kjo përjashtimisht në rastin e ligjit për dekriminalizimin mund të lejohet. Ndaj sepse përndryshe ligji për dekriminalizim nuk do kishte pikën e kuptimit në gjykimin dhe në vlerësimin tim, nëse ne ndalojmë dikë të kandidoj kur
janë disa kushte të cilat ligji i konsideron si ndaluese dhe i themi personit ti vazhdo qëndron në detyrë edhe pse ke kryer një prej atyre vepra penale për të cilat ligji ty të ndalon të kandidosh. Do duhet ta pranoj që ndoshta kaq qartë dhe kaq literale në ligj kjo nuk është e shkruar, por në kuptim dhe interpretim tërësor të përmbajtjes dhe qëllimit të atij ligjit, unë mendoj që kjo është shumë e qartë. Dhe pse jo vetëm për rastin e Zotit Beleri, po për këtë rast tjetër të ngjashëm, kam gjithë keqardhjen që për shkak të ligjit të dekriminalizimit të humbasin mandatin apo funksionet publike ata të cilët janë zgjedhur apo i kanë marrë këto funksione,